Kushdo që ja pamundëson daljen, jetën, është përgjegjës për qatë punë që është të e majtë. Unë menej që ata prind që e bojnë këtë sen, duhet me qenë shumë të vetëdijshëm që janë në një farë forme, janë të arrestu fëmijën e vetë. Janë të ja bloku lirin e vetë. Ku e din aj prind, nëse ti se ke publiku, ku e din ku do të marrësh një ndim për të, qoftë edhe fizike, qoftë edhe shpirtërore? Unë, për shembull, tash kam një rast, kam shumë miq, kam lyp shpesh herë mundësi me pas karroca për dalje gjona, edhe njëni prej miqve më tha: "Hajde në ndiko se e kam një karrocë." Po, tha, është një kusht. Thash unë e kushteve si ju frigaj. Një Gjermane nga Gjermania e ka pas një fëmi afërsisht si Rioni, edhe ka thonë që unë pja dhahen dikosit këtë karrocë me një kusht. Kushdo që e merë, du më ma përcjell një fotografi të një fëmijë me qëllimin e saj që a kam rri. I thash unë e kam vish një problem me këtë punë. Tha, cilën problem? Unë s'me m'ja që vish një fotografi. Unë e që 24 fotografi. Me i tregu që shërbimi jëtë që te ke dhonë për dikon në Kosovë, vlerësohet. Të njëjtin gjë do të me bo dhe na. Dhe shkon në vendin e duhur. Ju bëj thirrje këtë prindve. Duheni gjithsesi me ju ofru dashni fëmijëve t'ju. Nuk afrohet dashnia për fëmijën tënd nëse ti e ke izolu mrena. Dashnia ofrohet me qenë bashkë me to, ku do që t'jesh. Ku do që t'jesh. Nuk, unë e kam një drojt teme, kështu mendoj ka njëherë që të e përmen shumë edhe të e bojt mas veti të shku, mendoj që ka njëherë pe i lendoj shpirtnisht. Po shumë miq mu kanë kthy me ato që jo si lendoj, unë njëherë, ka njëherë nina, se na jenë njerëz që nihmi, kemi edhe na kemi emocione, do të thotë, nihmi e rënë, po nuk du me lendu, kërkon. Mirë po, jetën tem, edhe jetën e Rionit, sidomos, unë nuk du me mshef. Unë du me e qitë me e pa. Sepse Biles, Rioni e ka shfrytëzuar edhe të drejtën e tij demokratike si 18 vjeçar për të votuar. Besom, a din, shumë jem gëzu. Shumë mirë që se keni, pra që e leni të jetë i lirë në vendimet e tij. Unë e kom ditë që viti 2025 është viti zgjedhjeve komunale. Edhe besom në Zot që kom ëndrru që data me qenë 12, të paktën se me ligjin për zgjedhjet lokale, thuhet kushdo që i mush 18 vjet në ditën e zgjedhjeve e ka të drejtën e votës. I unë e ka me 11.